kryeqytetin e Afganistanit Kabul shtohen masat e sigurisë, ndërsa pritet reagimi i talebanëve. Sekretari I Mbrojtjes Austin tha se vendi duhet përgatitet për një konflikt të mundshëm shumë pak të ngjashëm me luftrat e vjetra. Në Indi, vendi dytë më I populluar I botës, gjendja e infeksioneve me Covid vazhdon të rëndohet. Përshëndetje, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes të tjerash një material mbi ngjarjen e 21 prillit në Elbasan në prag të zgjedhjeve, ku pati një të vrarë dhe katër të plagosur. Do të kemi edhe një intervistë me doktor Ifat Latifin, kryetar I Kolegjit të Kirurgëve të Kosovës, ai drejton departamentin e kirurgjisë në qendrën mjekësore Westchester të New Yorkut dhe është kryeredaktor I një reviste të re të specializuar, Revista Kirurgjike e Kosovës. Në kryeqytetin e Afganistanit Kabul janë shtuar masat e sigurisë ndërsa qyteti përgatitet për reagimin e talebanëve, pasi me urdhrat e reja të presidentit Joe Biden, trupat amerikane do të vazhdojnë të qëndrojnë edhe pas afatit të 1 majit, kur ishte planifikuar të fillonte tërheqja në bazë të marrëveshjes me administratën paraardhëse. Një zyrtar I paidentifikuar I sigurisë tha se qyteti është vënë në gatishmëri të lartë. Sipas marrëveshjes së administratës Trump me talibanët të arritur në shkurt të vitit kaluar, forcat e huaja do të tërhiqeshin nga vendi deri më 1 maj dhe talibanët ndalën sulmet ndaj trupave dhe bazave të huaja. Por presidenti Biden njoftoi muajin e kaluar se forcat do të tërhiqeshin deri në 11 shtator. Sekretari Amerikan I Mbrojtjes Lloyd Austin tha se Shtetet e Bashkuara duhet përgatiten për një konflikt të mundshëm në të ardhmen që do të ketë pak ngjashmëri me luftrat e vjetra të cilat prej kohësh kanë konsumuar Pentagonin. Ai bëri komente të premte në fjalimin e tij të parë të rëndësishëm mbi politikat e Pentagonit. Sekretari Austin bëri thirrje për shfrytëzimin e përparimeve teknologjike dhe integrimin më të mirë të operacioneve ushtarake në botë për të marrë vendime më të shpejta dhe vepruar më shpejt. Mënyra e luftimit në betejën tjetër të madhe do të jetë shumë ndryshe nga luftrat e fundit, tha zoti Austin gjatë një vizite në komandën e paqësorit në shtetin e Hawaii. Zoti Austin nuk përmendi shprehimisht rivalet si Kina apo Rusia. Komentet e tij bëhen ndërsa Shtetet e Bashkuara fillojnë tërheqjen e pakushtëzuar nga Afganistani me urdhër të presidentit Joe Biden, që synon të jap fund luftës më të gjatë të Amerikës dhe ripërcaktimin e përparësive të Pentagonit. Në Indi, vendi dytë në botë për nga popullësia, gjendja e infeksioneve me koronavirus vazhdon të rëndohet. Një forum këshilltar shkencor I krijuar nga qeveria paralajmëroi zyrtarët indian në fillim të muajit mars për një variant të ri edhe më ngjitës të koronavirusit që është përhapur në vend. Shkencëtarët thanë se pavarësisht paralajmërimit, qeveria nuk mori masa për të vendosur kufizime që do të frenonin përhapjen. Miliona njerëz, shumica pa maska, morën pjesë në festa fetare dhe tubime politike të mbajtura nga kryeministri Narendra Modi, udhëheqësit e partisë në pushtet dhe politikanë të opozitës. Dhe ndërsa janë shtuar raset me Covid në Indi dhe pjesë të tjera të botës, administrata e presidentit Biden nuk është shprehur nëse është dakord me propozimin për të hequr kufizimet që kanë të bëjnë me patentat e vaksinave, në mënyrë që vendet e ndryshme të mund të prodhojnë vetë ato. Propozimi për të hequr dorë nga patentat mbështetet nga më shumë se 80 vende. Indianët presin të dëshpëruar në radhë për të vaksinuar ndërsa po thellohet kriza e koronavirusit në këtë vend dhe numri viktimave I kaloi 3600 në ditë. We are searching oxygen all over India. Po kërkojmë për oksigjen në Barindin, në Delhi, Kandigar, Ludhiana, Haridwar, Jaipur dhe në të gjitha qytetet përreth, thot zoti Singh. Në tetor 2020, në Organizatën Botërore të Tregtisë, India dhe Afrika e Jugut propozuan autorizimin TRIPS, që do t'u lejonte vendeve të prodhojnë versionet e përgjithshme të vaksinës. Propozimi nuk po merr mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. 100 milion amerikanë janë vaksinuar plotësisht kundër COVID-19-s. Por duke folur të premten në bordin e avionit presidencial Air Force One, sekretarja e shtypit e shtëpisë bardh Jen Psaki tha se presidenti Joe Biden ende nuk ka vendosur për heqjen e kufizimeve të patentave të vaksinave. Objektivi ynë I përgjithshëm është të sigurojmë sa më shumë furnizim për komunitetin global dhe ta bëjmë këtë me kosto efektive, tha zonja Psaki. Mbështetësit e heqjes së kufizimeve përfshirë Crown Progresiv të Partisë Demokrate, presidentit Biden dhe organizatat humanitare, thonë se kjo mund të ndryshojë gjithçka në luftën globale kundër pandemisë.
Propozimi TRIPS për heqjen e kufizimeve është një nga mjetet kritike që mund t'i fuqizoj qeverit për të menaxhuar situatën aktuale të mungesës së furnizimit, thot zonja Hu. Por administrata amerikane është gjithashtu nën presion nga kompanitë farmaceutike, që thonë se në vend që të heqin dorë nga patentat, mënyra më e shpejtë për të ndihmuar vendet në nevojë është duke përshpejtuar linjat ekzistuese të prodhimit dhe duke dhuruar doza vaksinash. Heqja dorë nga pronësia intelektuale nuk do të ndihmonte në përshpejtimin e qasjes tek vaksinat ndaj COVID-19-s ose menaxhimin e zinxhirit të furnizimit real dhe kufizimeve logjistike, tha një zëdhënës i sektorit farmaceutik për Zërin e Amerikës. Edhe Bill Gates, filantropi miliarder dhe mbështetës i COVAX-it, i mekanizmit të OKB-s për të përmirësuar qasjen tek vaksinat për vendet me të ardhurat ulta dhe të mesme, është kundër heqjes dorë nga patentat. It makes very little sense. And this is a mistake. Ka shumë pak kuptim dhe ky është një gabim nga ana e tij. Ndonjëherë duhet t'i dëgjojmë miliarderët kur bëhet fjalë për gjëra të tilla si shëndeti global, por ndonjëherë me të vërtetë nuk duhet. Dhe ky është momenti kur nuk duam ta dëgjojmë, thot zoti Kavana. Për të zvogëluar pabarazinë globale të vaksinave, zoti Gates përkundrazi po bën presion për transferimin e teknologjisë aty ku sektori privat investon në kapacitete të reja prodhuese dhe ndan njohurit me ekonomitë në zhvillim. Ai foli në konferencën e sigurisë së Munichut në muajin shkurt. Një pjesë e mënyrës për ta zgjidhur këtë pabarazi është kalimi në kapacitet të plotë i fabrikave në Indi. Kjo tashmë po ndodh me AstraZeneca-n, do të ndodhë edhe me dy të tjerat, si dhe për të marrë financimin, tha zoti Gates. Propozimi për të hequr dorë nga kufizimet e patentave të vaksinës mbështetet nga më shumë se 80 vende anëtare të OBT-s, 60 ish-krerë shtetesh dhe 100 fitues të çmimit Nobel. Propozimi përsëri do të jetë në fokusin e takimit të Këshillit të Përgjithshëm të OBT-s më 5 maj. Në Shqipëri, deklaratat e policisë dhe prokurorisë mbi përplasjen armatosur në Elbasan më 21 prill në prag të zgjedhjeve, ku pati një të vrarë dhe katër të plagosur, duket ishin kontradiktore me provat e gjetura në vendin e ngjarjes, me së cilave lista me emra dhe fotokopje kartash identiteti. Prokuroria shpjegon se ato nuk mund të konsiderohen materiale zgjedhore. Burimet të Zërit Amerikës bën të ditur megjithatë se verifikimet po shtrihen edhe mbi dyshimet e mundshme për krime zgjedhore. Materiali u përgatit për Zërin e Amerikës nga gazetarja Klodiana Lala. Zanafila e konfliktit armatosur mes ditën e 21 prillit në qytetin e Elbasanit, që përfundoi me një të vrarë dhe katër të plagosur, erdhi pasi disa mbështetës të Partisë Demokratike, pjesë e të ashtu quajturit grupi i mbrojtjes së votave, ndaluan Mehmet Grecën, një person i dënuar për trafik droge në Britaninë e Madhe, i cili sipas tyre po shpërndante para në favor të fushatës së Partisë Socialiste. Një ditë pas përplasjes së përgjakshme, e cila u shënua në prag të zgjedhjeve parlamentare, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu dhe prokurori Alfred Shehu mohuan publikisht që në vendin e ngjarjes të ishin gjetur materiale që mund të ngrinin dyshime për shitblerje të votës. Nga kthyrja e automjetit tip Mercedes model ML pa targa, i gjetur në vendngjarje, grupi hetimor nuk ka konstatuar sendre të kundralikshme apo të dyshuara se mund të përdoreshin për shitblerje të votës. Nuk janë gjetur materiale zgjedhore. Deklaratat publike të zyrtarëve të policisë dhe prokurorisë tingëlluan në kundërshtim me prova që më pas rezultoi se ishin zbuluar në vendin e krimit. Dokumentet hetimore të siguruara nga Zëri i Amerikës tregojnë se në dy makina të bllokuara në vend ngjarje u gjetën fletpalosje të Partisë Socialiste, fotokopje kartash identiteti, si dhe një bllok me emra votuesish dhe me mbishkrimin pagesa. Sipas referimit të policisë në makinën pa targa që drejtohej nga Mehmet Greca, e cila u bllokua nga grupi i mbështetësve të Partisë Demokratike, u gjetën një pasaport në emër të një shtetasi, dy kartë moneda 50 euro, fotokopje kartash identiteti, si dhe një blok me shënimin me daflaku pages. Bloku kishte 6 faqe me emra dhe ID me përshkrimin formular patronazhi, ndërsa në makinën e dytë të përdorur nga Klement Gjaferi, i cili mësohet se u përfshin në mbrojtje të mbështetësve të Partisë Socialiste, u gjetën 17 fotokopje kartash identiteti dhe pasaportash. Në këtë automjet u zbuluan edhe 5 flet formati me përmbajtje emrash dhe ID të shtetasve të ndryshëm. Gjaferi është shpallur në kërkim për vrasjen në rrethana cilësuese mbetur në tentativë,
dhe aksionet policore për kapjen e tij nuk kanë dhënë rezultat. Automjeti i përdorur prej tij rezulton në pronësitë të kompanisë Eldio Petrol dhe administratori Eldio Beko është në hetim nga autoritetet pasi dha dy deklarime të kundërta, duke fshehur faktin se makinën ja kishte lënë në përdorim Klement Gjaferit. I pyetur nga Zëri i Amerikës për deklaratën e tij, kreu i policisë së shtetit Ardi Veliu u mbrojt përmes një zëdhënësi me argumentin se grupi hetimor nuk i kishte vlerësuar provat në vendngjarje si element që mund të shërbenin për korrupsion aktiv ose pasiv në zgjedhje. Ai la të nënkuptohej se ky vlerësim kishte ardhur për shkak të shumës së vogël të parave të gjetura në makinën e Grecës, vetëm 100 euro dhe 2000 lekë. Nëse nga hetimi do të rezultojnë indicia apo dyshime të arsyeshme për praninë e elementëve të veprave penale që prekin zgjedhjet e lira, është në atributin e prokurorisë regjistrimi dhe hetimi i këtij procedimi penal, tha zoti Veliu. Në të njëjtën linjë është edhe zëvendës drejtuesi i prokurorisë së Elbasanit Alfred Shehu, i cili thotë se provat në vendngjarje nuk konsiderohen si materiale zgjedhore, që sipas tij janë vetëm ato të shpërndara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Por zoti Shehu nuk bëri komente të mëtejshme, me argumentin se si prokuror e ka të ndaluar të reagoj për dosje që ka nën hetim. Megjithatë, Zëri i Amerikës mësoi me burime të besueshme se prokuroria e Elbasanit po bën verifikime edhe në drejtim të dyshimeve për krime të mundshme zgjedhore. Oficerëve gjyqësor ju është lënë detyrë që të identifikojnë dhe pyesin të gjithë qytetarët, emrat e të cilëve gjenden në listat e zbuluara në dy automjetet që u bllokuan në vendngjarje. Akuzat për shitblerje të votave si dhe përdorimi i administratës publike në fushat ishin dy nga shqetësimet kryesore të ngritura në raportin paraprak të vëzhguesve të OSBE Odir për zgjedhjet e 25 prillit. Një lumë kallëzimesh u depozituan përpara ditës së zgjedhjeve në prokurorinë e posaçme SPAK, e cila ka regjistruar deri më tani 33 procedime penale për korrupsion aktiv dhe pasiv në zgjedhje, mes të cilave edhe hetimin për rrjedhjen e një databazi me të dhënat personale të 910.000 votuesve të Tiranës që u publikua nga portali lapsi.pikal. Pavarësisht listave me emra dhe numrave të ID-ve të gjendura në vendin e krimit në Elbasan dhe fakti që prokuroria po kryen verifikime, ende nuk ka një hetim zyrtar apo procedim penal të regjistruar mbi dyshimet për shitblerje të votës. Kreu i prokurorisë së posaçme Arben Kraje i tha Zërit të Amerikës se ngjarja po hetohet aktualisht nga prokuroria e Elbasanit dhe vetëm nëse do të gjenden element të tjerë penal, mund t'i dërgohet spakut për kompetencë. Gjatë konfliktit armatosur, rezulton si pas jetimeve të jenë përdorur spaku tri armë zjarri, njëra i përket arbër pa plekajt, pjesë e grupit për mbrojtjen e votës, në nakuz për vrasjen e Pierin Gjuvanit, i cili njëj si për krasi Partisë Socialiste. Për plasja ndodhi në praninë e dy zëvëndës drejtorve të policisë së qarkut dhe një numit të lartë të forcave Shqiponia. E me gjitha të, prokuroria ende nuk ka mundur të përcaktoj se cilin nga protagonistët qëlloj i pari. Do të flasim tani për kirurgjinë në Kosovë dhe shkas për këtë u bë revista kirurgjikale e Kosovës, një botim i specializuar që publikohet përsëri pas 9 vitesh. Kosova ka një kolegj të kirurgëve i cili boton këtë revistë të ilustruar dhe në lidhje të drejtë për drejtë me Skype nga New Yorku do të kemi tani kryetarin e kolegjit, doktor Rifat Latifi, ai është gjithashtu kryeredaktor i revistës. Doktor Latifi, ju përshëndes. I përshëndetje, ju faleminderit shumë, si jeni? Mirë, me sa kuptoj ju do të niseni së shpejti për në Prishtinë për të promovuar revistën. Ju jeni gjithashtu drejtori i departamentit të kirurgjisë në qendrën mjekësore Westchester në Valhalla të New Yorkut. Por sa i rëndësishëm është botimi një reviste të tillë, kur në botë besoj se ka 10 revista kirurgjie, si e ndihmon pra kjo kirurgjinë në Kosovë? Ju keni shumë drejt. Me 5 maj, Reputetin Kombëtare të Kosovës dhe të bëjmë promovimin e revistës së kirurgjisë të Kosovës. Ndërsa kjo po del tash mas viteve që nuk ka dalë dhe këtyre viteve, dhe është në një transicion djerë zakonisht sëshëm. Ju keni shumë drejtë se ka shumë revista shkencore të kirurgjisë në përbotë, po ne nuk kemi asë një revistë shkencore mjekësore që botohet në Kosovë. Kjo është një mangësi e jashtëzakonshme shkencore, është një mangësi e jashtëzakonshme
një platforme në cilën kirurgët dhe mjekët, studentët, shkencëtarët kosovarë mund të publikojnë punimet e tyre. Prandaj kjo ka një rëndësi të jashtëzakonshme edhe Kolegji Kirurgëve të Kosovës si një umbrellë e më shumë se 850 kirurgëve të Kosovës edhe 13 shoqatave ka vendosur që ne ta bëjmë këtë vit dhe do të vazhdojmë këtë vit dy numra ndërsa vitet e tjera do të jetë 4 numra dhe 6 numra ndjet. Doktor, çfarë i mungon kirurgjisë në Kosovë? A janë në gjendje për shembull kirurgët atje të kryejnë procedura komplekse? Ne so kohë e kena në mision, se në duhet me bisedu gjerë për të. Fatkesisht, ne kemi mbetur jashtë interesave kombëtare. Kirurgia nuk është bo interes kombëtar në Kosovë gjatë viteve të kaluhu. Për shembull shumica e operacione komplekse, ato bëhen në Shkup, në Beograd, në Zagreb, në Turqi, në Gjermani, edhe në Shtetet e Bashkuara, po jo në Kosovë. Për ndërsa na vërdojnë më shumë bëhë operacione të mëlloja në Kosovë, atëre ne po mundësojmë zhvillimin e kirurgjisë në Kosovë. Është që është pak edhe më rëndë. Për shembull në studimet shkencore, të botuar në PubMed. Ne në vitin 2019, kur kemi bënë studim, kemi qenë vendin e 6 prej fundit vendeve në botë. Në vitin 2020, fatkesisht na nuk ekzistojmë fare në Index Nature, një indeks që është i përcakton vlerat shkencore në botë. Në Shtetet e Ballkanit, ne jemi vendi fundit. Në përvonim tim e shkencore të bëtu me Kosovë, në është me nevoj që jashtë zakonshme. Që ne shkencëtarët nga gjithë bota, edhe shteti Kosovës, të ndimoj dhe të bëj prioritet shkencën edhe zhvillimin shkencore në kirurgji edhe gjithë mjekësi. Doktor Latifi, si po shkon projekti juaj për telemjekësin? A ka ndimuar kjo në situatën e tanishme të pandemisë, diçka që duhet ishte e logjikshme? Unë nuk kom zona se programit e emisijës Kosovës edhe asë në Shqipënisë është përdorë gjatë pandemisë. Ne e kemi programin të ashtë 20 vjetë, kur kemi fokë e emisijën pra 20 vjetë, e kemi ka qenë rrisi e madhe, sot gjithë botë apo përdorë. Prandaj, unë dhëtë në shalë qenë shumë i lumë të nëse vërtetë e kemi përdojrë gjatë në viteve. Doktor Latifi, si e shihni ju gjëndjen në vaksinimeve në Kosovë? A ju shqetson ajo? Jo vetëm në Kosovë, po gjithë kur tjetër nëse nuk ka pas vaksinime me kohë është shumë shqetsuse. Në Kosovë është edhe ma shqetsuse për shkak se numri i vaksinuarve është shumë i vogël. Ne nuk mund të kalojmë pandemin, nuk mund të hapim ekonomin komplet, nuk mund të hapim kufit komplet, nëse nuk e kemi vaksinimet e duhuna. Si që deni ju raportu të dhe pak më parë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më se 2/3 e popullsisë është vaksinu, gati plot, prandaj është me shumë rëndësi të madhe që t'i kushtojmë kujdes të madh vaksinimin në Kosovë. Po vaksinimet nuk mund të sigurohen në mënyra personale, siç mund sigurohen për shembull pajisje mjekësore apo jo, ta zëm nga komuniteti i mjekëve nga Shtetet e Bashkuara. Unë nuk kam asnjë zonë se në mënyrë personale mund të sigurojmë vaksinat, kjo është çështje që duhet bëhet me rregulla shtetënore, me standarde shtetënore, edhe me rregulla që jo vetëm një shteti, po edhe të Kombëve të Bashkuara, shoqatës shëndetësore të Kombëve të Bashkuara, prandaj nuk besoj se është diçka që mund të bëhet individualisht. Doktor Latifi, ju keni lidhje të ngushta sigurisht me komunitetin e kirurgëve në Shtetet e Bashkuara. Si mund ta ndihmoj ky komunitet kirurgjin në Kosovë, meqense ju jeni shumë i lidhur ngushtë me këtë çështje?
Po, një ka qështë që i fillu tash tri vjetë i gjysë, është një kolegjit kirurg Kosovës, që është, thash më parë, është një mbrel e gjithë kirurgve. Edhe ne të pas kirurgjin prioritet, ne bom pjesë e kirurgjisë botnore. Ne kemi nevoj për trajnime më specializime në bom në Kosovës, kemi nevoj për specializime dedikume, për që të mund tonë të shkojnë në Belgrad, të shkojnë për vene tjera në për operacionën për dhe. Tu e angazhu, pejgjën Amerikan të kirurgve, dhe kolegjë tjetë, bo, se kolegjë Amerikan të kirurgve është absolutisht i dedikum në ndimoj, me që ne po imitojmë në një mënyrë krijimin e kolegjët tonë Kosovës, jemi pagon, jemi 180 vjetë, se ata jemi bërë, e kanë bërë, ne këtu në Amerikë, në kriju kolegi 1910, po nëse nuk kemi mardhonje shtetënore, ligjore, njërzore, edhe kolegjale, me nësë kolegjeve, ne dhe të mbesim shumë problem. Pra ne, unë besoj e vitit tashme, kjo që po bëjmë tash, ka me dhamë rritatë dhe. E kuptoj, po. Doktor Ativi, faleminderit. Ju falenderoj shumë për mundësinë që e pamë bisedu me juve dhe me shiku situatën. Ishim drejt për drejt në Skype me doktor Rifat Latifin, kryetar i Kolegjit Kirurgëve të Kosovës, i cili foli me ne përmes Skype-it nga New Yorku. Në Kosovë, 1 maj, dita e punëtorëve u shënua me protesta nga punonjës të sektorit privat, të cilët kërkuan paga më të larta dhe kushte më të mira pune. Nga Prishtina njofton korespondentja jon Etlira Blaca. Grupe punëtorësh të sektorit privat hodhën të shtunën përballë ndërtesës së qeverisë së Kosovës, mjete mbrojtëse të punës, si dhe vendosën parulla me kërkesa për kushte më të mira pune dhe rritje të pagës minimale. 130 euro në muaj. Paga vjetore është 1560 euro, ma e vogël se një paga një ministri. Kryetari i sindikatës punëtorëve të sektorit privat, Jusuf Azemi, tha se punëtorët në sektorin privat në Kosovë marrin pagat më të ulta në rajon dhe u mungon siguria në punë. Në momentet caktuar kur një punëtor humb jetën në vendin e tyre të punës, nuk e kthen kokën të shoqërisë se ky punëtor me një pagë 200 euro a mund s'paku ceremoninë e varrimit ta kryej ashtu siç e meriton. Kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës Avnia Idini në një bisedë me Zërin e Amerikës tha se pandemia COVID-19 ka thelluar problemet e punëtorëve. Konfederatë sindikale nuk jemi të kënaqur. E thamë arsyen se nuk jemi të kënaqur sepse kemi shënime të cilët punëtorët punojnë nga 12 orë. Kontratën e ka 8 orë, kështu që inspektori kur shkon të inspektoj pas informimit tonë, apo pas diskutimit të cilën në bashkëpunime si për e kemi, atëre fakti gjallë që punë dhe si del me letra shumë regullë dhe kështu që s'mundut edhe me gjobit, mirë po është edhe frika të punëtori, se punëtori nuk e akuzon për arsye se s'ka guzim se lërgon nga puna. Arsye është që për një vend pune këtu konkurojnë sigurisht 5.000 apo më tepër kandidat. Pandemia goditi tregun e punës në Kosovë, e cila psoi rënje të prodhimit të përgjithshëm kombëtar deri në 6%, duke e radhitur në mesin e vendeve me rënjen më të madhe në rajon pas malit të zi. Nuk ka të dhëna zyrtare, por shoqatat ekonomike pohojnë se 10 mijëra biznese kanë falimentuar, ndërsa rreth 50.000 veta mund të kenë humbur vendet e punës. Jeton Mehmeti nga Instituti për Studime të Avancuara GAP thot se që nga fillimi i pandemisë numri i punëkërkuesve edhe ashtu i lartë ka shënuar rekorde të reja. Për shembull në muajin shtator rreth 190.000 punëkërkues të regjistruar kanë qenë në agjensinë e punësimit, prej të cilëve gjysma ka qenë gra. Dhe kjo nënkupton se edhe gratë, sikurse burrat janë ballafaquar me pasojat e njëjta, qoftë të humbjes e vendet të punës, qoftë të pasigurisë në ato vendet të punës që e kanë pasur. Avni Kastrati nga Agjencia e Statistikave të Kosovës thotë se papunësia e grave është shumë më e lartë se ajo e burrave. Rreth 80% e femrave të moshës 15-64 nuk janë aktive, nuk kërkojnë punë, nuk interesohen, nuk aplikojnë, nuk pyesin dikon.
që kja rritë, dhe me thonë, kretë shkollë në jo aktivitet, se dhe me thonë, rrët 80% e popullësisë jo aktive është femra. Ndërsa shkolla papunësisë, prej atyre që janë aktive, dhe me thonë, që dyshojnë punë e femra, varion nga kuartalin kuartalin, dhe nëmjet 30 dhe në 34. Zoti Ajdini thotë se këtë vit bashkimi i sindikatave të pavarura ka 5 kërkesa për institucionet shtetërore. Kërkesa e para është marrëveshje kolektive, e cila ka skaduar afati apo mandati nga viti 2017, edhe sot nuk kemi të nënshkruar marrëveshjen kolektive nacionale. Kërkesa dytë është sigurimi dhe shëndeti. Kërkesa tretë është paga minimale. Kërkesa katër është nivelizimi i pagave dhe rregullimi i ligjit mbi nivelizimin e pagave. Kërkesa tjetër është rregullimi çështjes pensionale. Instituti GAP ndërkaq i bën thirrje qeverisë të trajtojë disa çështje me përparësi për ta përmirësuar situatën aktuale në vend. E para, më shumë politika aktive të punësimit dhe kjo nënkupton gjenerim më shumë të vendeve të punës në aspektin e qoftë të fuqizimit të sektorit privat, qoftë në tërheqen investimeve të huaja, qoftë në ndështetjen e ndërmarsis. E dyta është ajo që dhe duhet të ndodhë është më shumë meritokraci në punësimet publike. Në vendin tonë për fatë të keqë shkala e nepotizmit është mjaft e lartë dhe duhet të krijohet një kulturë e re ku vetëm njerëzit meritor vehen në pozita drejtuese. E treta është fuqizimi i spektoriatit të punës, sepse është një trup që ka për obligim të mbikëqyr implementimin e ligjit të punës dhe e fundit është mbështetja agjensisë së punësimit dhe zyrave të punësimit. Shkalla e lartë e papunësisë rrjedhimisht ka shkaktuar edhe rritje të shkallës së varfërisë në vend, ku 18% jeton në varfëri, ndërsa mbi 5% e saj në varfëri të skajshme që i bie me më pak se 2 dollar në ditë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Mendohet se COVID-19 mund të jetë shkaktuar nga një sëmundje që u shfaq për herë të parë tek lakuriqet e natës, por megjithatë studimet vazhdojnë. Një ekip shkencëtarësh në Filipine po studion sëmundjet që gjenden tek këto specie me shpresën për të parandaluar pandemitë në të ardhmen. Një ekip shkencëtarësh në Filipine përdor rrjetat për të kapur lakuriqet, të cilët më pasi nënshtrohen një kontrolli të improvisuar mjekësor. Ata marrin mosan nga goja e lakuriqit, i bëjnë një matje dhe inspektojnë krahët e tij. What we're trying to look into. Ne po përpiqemi të gjejmë lloje të tjera të koronavirusit që kanë potencialin të kalojnë tek njerëzit. Po përpiqemi të mësojmë se cilat zona kanë potencialin të jenë burim i infeksionit me koronavirus, thot shkencëtari Filipa Viola. Coronavirus infection. Studiuesi i lakuriqeve që punon në Universitetin e Filipinëve është pjesë e ekipit që po studion lakuriqet dhe sëmundjet zoonotike. Vet natyra e punës së tyre i vë ata në rrezik nga infeksionet. Ata përdorin të dhënat e mbledhura nga kontrollet që u bëjnë lakuriqeve për të krijuar një model simulimi. If we know the virus itself. Nëse e njohim virusin dhe e dim se nga ka ardhur, ne pastaj e dim se si mund ta izolojmë atë gjeografikisht. Bazuar në këtë, ne mund të zbatojmë disa masa kufizuese, mund të ndalojmë udhëtimet dhe mund të parandalojmë përhapjen e virusit nga qyteti në qytet ose nga një provincë në një tjetër, thot zotja Viola. Modeli parashikon se si koha, klima dhe temperatura mund të ndikojnë në transmetimin e sëmundjeve nga lakuriqet tek njerëzit. Unioni Ndërkombëtar për Ruajtjen e Natyrës thot se ka më shumë se 1200 lloje lakuriqesh dhe të paktën 78 prej tyre jetojnë në Filipine. Organizata botërore e shëndetësisë dhe organizata të tjera po bëjnë studime për të mësuar nëse pandemia e koronavirusit ka filluar tek lakuriqet, sepse virusi ka një përbërje të ngjashme me virus të tjerë që gjenden tek shpendët. Këtu e përfundojmë ditarin për sot, mirupafshim.